Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Sipas Gjestit, këta janë katër banorët që do të shkojnë në finalen e madhe. Pas zbulimit të datës së finales 19 prill, një zarf surprizë mbërriti në shtëpinë e famshme dhe u lexua nga banori Laert Vasili. Në të thuhej se çdo banor duhet të zgjedhë katër emra që mendon se do të shkojnë në finale, duke konfirmuar një ndryshim të madh nga produksioni. Vetëm katër banorë do të shkojnë dhe jo pesë siç përflitej. Gjesti zgjodhi këta katër banorë. Rozana e meriton, ka luftuar tërë ditën dhe tërë natën. Laerti, njeri i mençëm, i lexueshëm, e meriton. Egli, ka pasur një dinamikë të rëndë brenda, ka vuajtur shumë. Gerta, luftëtare edhe pse e ftohtë në lojë. U shpreh Gjesti.